Alo, Ervin, shkënda jam. S'kemi shkënda, nga ke humbur? Me shumë pun kam qenë, dëgjo, dua të bëjmë një program bashkë për trastin. Po si të e bëjmë, me hizu i të vërteta? Po po, në rrasë reale. Qa, do dalim i fytyrë po thua? Jo, do të arruajmë diskrecionin, na intereson vetë me vërteta, kalo pa nga zyra dhe plasim e më detaj. Okej, po vi. Po të presë, qao. Alo, përshëndetje, zyra Shkënda Lilit. Nëse mund t'ju ndihmoj? Alo? Më dëgjoni? Alo? Nuk e di, nuk e di. Nuk e di. Shkënda, e kemi rastin e parë? Po, Ervin, e kemi një rast, është vajzë. Po? E ishte shumë e tensionuar, absolutisht në... Nga se? Nuk e di. Do ta dëgjojmë, për pak ajo është në zyrë. A pse po vjen? Po po vjen, do ta dëgjojmë rastin e saj, por në të vërtetë ishte shumë në tension. Si e dashur, më thanë që ishte shumë e tensionuar në telefon. Çfarë problemi ka? Është kënaqur me kontrolli. Jam shumë keq. Nuk është shumë e tensionuar. Atëherë, fillimisht duhet të kërkoj diçka, duhet të jetë shumë e fshehtë që un ka marrë doktor sot, sepse bashkëshorti im një freshësh e këta. Dhe ku e marrë vesh që janë këtu, situata më bëhet komo nervoze. Atëherë, pasi të ta fillojmë dhe të më thuash problemin tuaj që keni, unë dua të ndalem pak të pjesa që s'dua ta marrim vesh me njëri, ne kemi një kontratë të cilën do ta nënshkruajmë mes. Kush e ka kontratë? Marr veshin mes ne të dy. Lutem sepse është shumë e rëndësishme. Speciale, e cila aty ka disa pika që dëruat konfidencialiteti i klientit dhe i objektivit, ku ka dhe një pikë të cilën historinë tuaj dhe problemin tuaj ne do ta bëjmë publike. Të lutem, Shkënda, imazhin duhet të jetë zero sepse më njohin, bashkëshorti im është shumë rëndësishëm. Kemi një kontratë dhe ti do të nënshkruash çdo gjë është konfidenciale. Arsyeja që unë kam martuar që bashkëshorti im mendoj që më tradhton. Por ajo është jam keq është që më tradhtonë me atë që quhet shoqja ime. Ku e ke? Ku të kalim duke dyshim? Çfarë ke parë? Tek këto të dy. Atëherë, shkurtim ne jemi këtu me dorë. Unë jam kam kohë që jam e martuar, kam një fëmijë, pikërisht, kemi një fëmijë dhe unë jam person që po kaloj shumë kohë me fëmijën se ai. Dhe aktualisht në momentin jo dhe jam e fokusuar në familjes. Por do të dal tek pjesa tjetër Shkënda ku mendoj që shoqja ime është ajo që shkon me shkurtim tim. Cila ka qenë ndicja parë që ti ke parë që diçka nuk shkon mes shoqes dhe bashkëshortit? E ke parë se shkojnë mban shoqen në shtëpi, gjez, drek, dark, ndron rroba, shkon për të ngrënë, pi kafe. Do të thonë ju dili rani? Jeni shpesh, Shkënda, jeni shoqëri e ngushtë, dalim shpesh, normalisht kur desh shpesh, ti je shoqëri e ngushtë. Si shoqja ime e ngushtë është e lidhur me shokun e bashkëshortit tim. Ju dili që ne jemi çiftë bashkë. Jemi bashkë, që gjithkohës mos kurse jemi gjithkohës bashkë. Do shkojmë për dreka, kafunde, restorante, provojmë restorante të tjera bashkë. Praktikisht dhe planet për të shkuar në pushim ne i bëjmë bashkë. Imagjino sa të ngushtë që jemi. E kuptoj. Dhe në këtë rast normalisht je njëf tjetri si para si pas. Prekje Shkënda. Prekje. Kam parë prekje teksa hecin Shkënda. Ke parë prekje? Duke ecur prekje. Dhe ju të pranishëm aty? Si më ka? Po ka qenë prekje Shkënda. Dhe ajo që i pësia mua më njëf shumë mirë. Prandaj i bën këto gjëra. Dhe unë e kam parë. Dhe çështje e xhelozie, femrash apo nuk e di Shkënda, po nuk e di, po ne kemi qenë shoqe jetë, nifemi prej vitesh, jemi rritur bashkë. Dhe ajo më fusi mua? Po i ke kapur ndonjë mesazh bashkë? Atëherë, kjo është pika e rëndësishme që edhe unë duhet të di në fakt. Unë kam një telefon, kam një telefon, sa më pak e afër. E kuptoj, e kuptoj. Shumë kam një telefon të dytë. Shumë normale të jesh. Kam një telefon të dytë ku e përdor vetëm për të provuar diçka. Do të keni telefon shërua, asgjë që nuk e di bashkëshorti. Të do thuash, okay, e kuptoj. Patjetër s'kam ardhur, kam arritur në këtë pikë. Marr shoqën time të ngushtë, zakonisht pim kafe, nuk më përgjigjet, kur as bashkëshorti nuk më përgjigjet. Ti bën prova, ti provokon një bashkëshorti, një shoqën a ka. Po, përveç kësaj ka raste edhe kur jemi në shtëpi, rri në banjo, pse po rri në banjo ka shumë kohë. Dhe nuk rri më me djalin. Nuk
I bezdis djali. Nuk ka përkushim dhe e ndajur. Absolutisht jo, sepse më thot, tërkos ti e në shpi. Raporti jonë është përkuaj se zero, Shkënda. Kështu që pra ndaj dhe këtë dyshim më shëngritur, më shëritur akoma më shumë. Atëherë, ju që të dalë në përfundim, ju do të bëjnë një investigim. Po, duhet të ndjekë këmë pas këmë, duhet të ndjekë është kudo, Shkënda. Kudo. Në hotel, në restorant, telefoni Shkënda, sa ta flasin të dy, dy flasin. Për sa këtu përsa e përket pjesës investigimi, se si kryet një investigim. Investigimi bëhet vetëm në ambientin publik. Si në ambientin publik? Në ambientin publik, që në ambientin publik. Ku do e kapë është tjetër? Lërë të mbardojë, me lërë të sjarojë dhe ta kuptojë. Jo, po më duaj që ta kapë. Ta kam e përshëndorë, kjo është qëllimi. Do ta kapë aty ku është për të kapur. Aty ku na lejohet ne për të bërë akuati që na lejohet, ne pa shkel privatësinë e askujt. As të bashkohet. Okej. Rëndësi ka që mund të marr vesh të vërtetën. Ka gjë më shumë. Si shmja dhe kjo është ajo. Ka gjë më duhet. Ne do të sigurojmë ty nëse ekziston një gjë e tillë. Normalisht. Urohesh të gjë mos jetë vërtet. Duhet të thuar që në momentin që objektivi që është bashkëti juaj deri nga banesa dhe deri në vazhdimsi, ku shkon, çfarë bën, këta kohë të gjitha ato janë të fotografuar në këto video. Ato se përket vendeve që janë privat, që është dhe hoteli, që është mbrenda në një shtëpi, brenda në një zyrë, brenda në makinë. Por se do ta kuptojnë ne, Shkënda, se do ta kuptojnë ne që ata janë bashkë. Po lër ta mbaroj deri në fundit, pastaj ti do të replikosh. Në momentin që një çift, një mashkull dhe një femër shkojnë në hotel, ne e fotografojmë duke u futur në hyrjet e hotelit. Dhe kjo mjafton, kjo është një provë. Shikoj se ai mund edhe mund të thotë, po bëj një surprizë ty në hotel, ë? Nga katër dyça nuk pres. Më njohin shumë mirë dhe mund të më kthejnë mbrapsht këtë gjë. Edhe të sjellë edhe një herë, për sa i përket vendeve private, ne nuk operojmë dhe nuk shkelim. Duhet të kesh kujdes kur e ndjekin, sepse ai është drejt, dhe ai të kupton. Ne jemi profesionistë në këtë punë, kjo pasaj na përket neve, për sa i përket që ne mos ta dekonspirojmë investigimin. Absolutisht. Kjo pjesë e jon, pastaj është puna që ne e kryejmë. Që po të rri e qetë. Nëse ti je dakord, ti do ta firmosh të kontratën. Shkënda, çfarë rasti ishte ai? Rast rastier vind ku klienta dyshonte për bashortin, të cilin shumë të shkonte sipas dyshimeve të saj me shoqen e saj të ngushtë. Me shoqen e saj të ngushtë? Ishte rast buxha i komplikuar dhe shumë. Po kishte prova? Nuk kishte prova konkrete absolutisht, përderisa ka ardhur diku nuk ka një provë konkrete, por kishte disa dyshime të cilat ajo kishte parë shumë kohë më parë dhe vazhdon të ketë lidhje me partnerin dhe me shoqen e saj. Disa indicie të vogla. Atë të nisin punën. Grupi siç e dëgjuam, kemi një rast rastie ku objektivi dyshohet që është bashorti i klientës sonë, dyshohet që e tradhon me shoqen e saj të ngushtë, e vin më ndihmë, po? Ndajm pak që grupi të njihet me objektivin, fiksoheni sa më mirë. Objektivi banon në tregun elektrik, ku del nga banesa në orën 8 dhe shkon në rrugën e Kavajës ku aty ka punën, ku punon në administratën publike dhe futet në brenda në punë në orën 9. Deri në orën 4, objektivi është brenda në administratë ku punon. Shkënda, po vajza që dyshohet, shoqja e saj më ngushtë, punon në tjetër në punë. Jo, sipas informacioneve nuk punon në të njëjtën punë, nuk punon. Ai një jashtë punë. Jashtë, domethënë nuk ka lidhje me punën okay. E objektivit. Si që thash, grupi në orën 4 del nga puna. Si pas informacionit, e theksoj dhe njerë, duhet të fiksoni mirë objektivin dhe të dyshuarën, sepse është pika kyqe tek e dyshuara. Pas orës 4 a i pi një kafe, para të të shkojë në shpi. Dhe pas këti orari nuk ka asë një lëvizje si pas klientës. Ju lutem, shikojeni mirë, fiksojeni dhe duhet të koordinoni me njëri tjetin. Grupi i parë, do jetë tek banesa. Duhet të jetë pak të në orën 7, duhet të jetë tek banesa. Grupi 2 duhet të pozicionohet tek vendi i punës. Jemi në rregull grupi? Po, për sa kohë duhet ta investigimin ne kemi marr të paktën për një javë, gjatë kësaj jave ne duhet të jemi shumë vigjilent, unë bashkë me grupin tim, të cilët ne duhet të pikasim çdo lëvizje të objektivit. Po, ku shkon, çfarë bën dhe me këta kohë. Okay. Rëndësishme është, ju lutem mos të humbasin objektivin në asnjë moment. Në moment që ju humbet objektivin, ne dëmtohet puna dhe nuk kam. Po do bëj një mbledhje që të dim se kur. Pasi, atëherë ne do shikojmë 2-3 ditë para, nëse ka diçka që nuk shkon, grupi do më informojë dhe do mlidhemi prapë për një takim tjetër. Pa diskutim, sepse ka gjëra që edhe nuk shkon. Okay. Dhe normalisht ne do jemi në kontakt të gjithë kohës okay. Me njëri tjetrin. Mirë çunë edhe goca. Suksese pra. Dita e parë e investigimit. Objektivi del nga shtëpia në orën 7:45 minuta. Merr makinën dhe shkon drejt vendit të punës. Makinës jep me shpejtësi normale dhe nuk nxiton. A i ndjek itinerarin e përshkruar nga klientja.
Shefi i dytë i punës, i pozicionuar në kafen poshtë zyrës së tij, e filmon atë duke pirë kafe i vetëm dhe duke dërguar disa mesazhe në celular. Ai shfaqet shumë i qetë dhe nuk komunikon me asnjë person tjetër në lokal. Pasi qëndron aty për rreth 30 minuta, objektivi çohet dhe futet në administrat deri në orën 16:00. Më pas, del dhe merr rrugën për në shtëpi. Dita e tretë e investigimit. Grupi i punës është i pozicionuar në adresën e banesës dhe pret të dalë objektivi. Pasi del, objektivi filmohet në distancë nga agjentët, derisa futet në makinë dhe niset në një destinacion të ri jashtë rutinës së tij të përditshme. Agjentët tregohen të kujdesshëm që të mos bien në sy dhe lajmërojnë menjëherë grupin e dytë të punës që të zhvendosen nga adresa e institucionit ku ai punon, pra në rrugën e Kavajës, drejt adresës së re. Agjentët mundohen të mos humbasin asnjë detaj, pasi fillojnë të kuptojnë se diçka po ndodh me objektivin. Itinerari që ai ndjek nuk është as pak i njëjtë me dy ditët e shkuara, por ndryshon nga rrugica në rrugicë. Ai merr disa kthesa për të futur në disa lagje të thella drejt komunës së Parisit. Dhe vërehet që futet i vetëm në një apartament që së shpërmendur më parë në histori nga gruaja e tij. Ai qëndron aty rreth 3:30 dhe në orën 15:00 zbret dhe niset drejt shtëpisë. Skënda, erdhëm në 3 ditët e para. Po, grupi ka sjellë raport investigimit për 3 ditët që është kryer puna. Më thanë, sipas komunikimit që kam bërë unë me agjentët e mi me aplikacionin që ne përdorim me njëri tjetrin, më kanë dhënë një indicie të cilët na ka dalë jashtë parashikimeve, jashtë informacioneve të dhëna. Tani jo, nuk është kapur diçka në mat, por do mbetet për të parë. Atëre, objektivi është parë në një banesë ande nga komuna e Parisit, të cilët ne nuk kemi informacion për këtë pistë. Kështu që mua më duhet të marr klientën në telefon dhe të marr pak informacion lidhje me këtë. Sa ka përmendur fare? Jo, nuk ma ka përmendur, lidhje me këtë adresë, nëse ka ndonjë pjesëtar familjes apo mbetet për ta pyetur. Se mund të jetë një pistë. Un dyshoj, un kam dyshimet e mia. Bashkë me grupin tim kemi dyshime që mund të përdoret një banesë për një tradhit mundshme. Dashur, të thirrën telefon sepse më duhet një detyrë. Ka ndonjë shkëlqim keni kapur? Jo, qetëso. Atëherë ne kemi më duhet të pyes te komuna e Parisit, keni ndonjë te komuna e Parisit? Ku në komunën e Parisit? Rreth zonës së komunës së Parisit. Vetëm shkurt do më thuash, ke ndonjë pjesëtar të familjes ndonjë? Po, me sa më mendon kemi një kushuri, po jeton jashtë. Kemi edhe kohë që nuk flasim, kështu që mos ka ndonjë shok, nuk e di. Skënda? Po. Sa ta klientja? Klientja më tha që në këtë adresë nuk ka asnjë pjesëtar të familjes, kështu që unë mendoj. Unë mendoj që këtu ka diçka. Me shoqen? E dyshuara është shoqja. Mund të jetë dikush tjetër, por e dyshuara kryesore është shoqja. Dhe fokusi është tek shoqja. Ne kemi dhe imazhin e shoqes, do të jemi njëri grup do fokusohet shumë tek objektivi dhe grupi tjetër do fokusohet tek hyrjet dhe daljet e apartamentit, e pallatit, nëse futet të dyshuara ajon. Do të jemi vigjilent të dy grupet. Her pas here unë do ju ndihmoj, do koordinohemi me njëri tjetrin që të arrijmë aty ku ne dyshojmë. Okej? Okay? Jemi dakord. Dita e katërt e investigimit. Pasi agentët morën vesh për ndryshimin e destinacionit të objektivit, ata fillojnë të tregohen edhe më vigjilent. Objektivi, para se të futet në zyrë, ulet sërish tek kafja e punës, por në ambientet e brendshme. Ai shihet duke dërguar mesazhe zanore dhe duket disi i tensionuar. Përballë tij është një tavolinë me dy vajza, ku njëra prej tyre çohet për të folur në telefon. Pas analizës së fotos, ajo nuk rezultoi që të ishte e dyshuara. Dita e 6 e investigimit. Objektivi del nga shtëpia në po të njëjtin orar, futet në makinë dhe niset për në punë. Ulet fillimisht te kafja me një kolegun e tij, me të cilin shfaqet korrekt dhe i distancuar. Gjatë kësaj kohe i afrohet një vajzë për të ndezur cigaren. Vajza tregohet shumë e afërt me objektivin, duke shkëmbyer batuta dhe të qeshura, por nga verifikimi i agjentëve nuk rezulton të jetë ajo e dyshuara për tradhti. Pas i del nga puna, objektivi takohet me të dyshuarën në një restorant në periferi të Tiranës dhe nisin të hanë drek. Rreth e rrotull restorantit nuk ka klientë të tjerë. Ata tregohen shumë flirtues dhe të afërt me njëri tjetrin. Dreka zgjat afërsisht një orë pak dhe gjatë gjithë kohës nuk mungojnë të qeshurat, batutat dhe shikimet sy më sy. Nga fundi i drekës, objektivi e fton vajzën që të pinë një cigare në ambient të hapur jashtë lokalit. Aty shihet totalisht e qartë marrëdhënia e tyre shumë e afërt.
Pasi objektivi i ndez cigaren, vajza bën një gest falënderimi dhe të dy afrohen duke u përqafuar me njëri tjetrin, që tregon provën konkrete se mes tyre ka diçka më shumë se miqësi. Pasi mbarojnë drekën, objektivi me të dyshuarën futen në makinë dhe nisen drejt komunës së Parisit. E dyshuara dele para me shpejtësi nga automjeti për të mos rënë në sy tek banorët e zonës. Objektivi qëndron brenda derisa parkon me ngadalë makinën. Pas pak sekondash, del dhe ai dhe futet nga ana tjetër e pallatit, duke ruajtur distancë me të dyshuarën. Pasi dalin nga cepi i pallatit, vajza futet e para dhe objektivi pas saj për të shkuar në të njëjtin apartament. Ata qëndrojnë aty deri në orën 16:00. Investigimi ka përfunduar, në duar kemi raport investigimin dhe provat. Provat, që do thot? Fotografit, të cilët klienti i prek në padurim. Qa ka është nda? Kemi zbrugje? Jo. Edhe nga emocionet e mija, në fakt. Tu kemi dhe raport investigimi me detaj, duke filluar që nga ditë e parë dhe në përfundim. Evin, nuk kam që të thënë, në mbetë të përpallë. Po ka në gjë që... Investigimi i fletë vetë, kështu që klientja do të vjet në zyrë dhe do të dhe da shikojnë në vazhdimësi. Po të shkrive dhe onë së mbasë. Alo? E dashur, ne kemi përfunduar, ju pres në zyrë që të njemi dhe me raport investigimi. Të lutem, ju pres në zyrë, në telefon asnjë detaj. Okej, po ju pres. E dashur, investigimi ka përfunduar, tu kemi të gjithë provat. Edi, duhet të qetësohesh, është fjalë. Nga se jo pështashe për të përta. Po, mendoj që... E di, është moment i vështirë shumë. Do të marrë me qëtësi. Të lu qëtësohesh, unë dhe më. Këtëm qëtësoh pak. Qëtësoh. E jo është? Jena ta! Jena ta! Si mund ma bëjnë mua këtë këtë gjë? Si munde? Nuk e di do mëse, nuk e di, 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 Ani... Është më tja u... Ani në fletë fa, me ndo fëtok. Është shumë e për... Me ndo fëtok. Unë të lutëm? Unë të lutëm? Nuk bërë në gjëhet në herë e si. Unë të lutëm? Të lutëm? Të lutëm shumë dhe nuk mund me më? E kuptoj, ke shumë të drejtë. Kjo është gjëra më... Nuk mund me më? Me kuptoj që si më djeshtë. Unë të lutëm? Dë flasim pak bashkë. Do të rgo, do të rgo është zhuar. Ti, një sekundë një. Duat a marrë në telefon. Jo, telefonin jo. Dhe gjo mua. Do të rgojni me gjak fëtotësirë. Ti do përpallet. Është ishë familje. Po, e kuptoj, je familje. Ti je akoma familje. Nuk përqet familja për gjëra. A e të përpër të gjamë. A dojtë të zbulohet vërtetën? Dojtë të zbulohet të vërtetën? Kjo është e vërteta. Ti tani do të rregosh me maturi, me zgjuarsi, do të zgjidhësh gjërat e tua. Do përballesh me bashkëshortin, do të do të përballesh me të dy. Jo, pa të qetësuar, pa u qetësuar. Një moment të lutem. E shkonda? Që ndodhi me rastin? Po, Ervin, klientja më mori në telefon, kishin pas një përballje shumë të fortë me bashkëshortit. Po me shoqen? Kishin ndërhyrë dhe familjarët, me shoqen ishte shkëputur i gjithë totalisht komunikimi. Okay. Pasi i kishin sharë në telefon me njëra tjetrën, ishte shkëputur totalisht. E kishin pranuar? Absolutisht, edhe shoqja, edhe duke justifikuar në fakt shoqja, duke thënë që
që nuk e mendova kaq gjatë, ishte shumë impulsive në atë momente, siç me femrave. Emocionalisia është gjendja. Totalisht e shkatruar, edhe pse po mundohet që të ta rikuperojë veten, i ka dhënë edhe një mundësi partnerit të saj për hir të fëmisë, sepse ka ndërhyr dhe shumë mirë. Në fakt edhe unë nuk zova për këtë gjë që nuk kanë shkuar në ndarje, sepse familja është shumë e shenjtë dhe duhet ta provojmë, duhet jo direkt në gjën e parë, ne duhet të japim fund lidhjes dhe marrëdhënies familjare. E vërteta është kënda, vërteta të dhënë, por duhet ta dinë të gjithë. Në gjitha e vërteta faktike. Klientja më tha që kjo është mundësia e fundit që i ka dhënë bashkëshortit. Uroj që mos të ndodhi më gjëra të tjera. Dhe mos vimë këtu. Po këtë e them unë absolutisht, por çdo gjë shkoi me sukses. Unë jam shumë e lumtur që ato nuk janë ndarë. Por kjo është pjesa e rëndësishme. Rastin e qenë të mbyllur. Rastin e qenë të mbyllur, ne presim raste të tjera. Shifemi në episodin e radhës.